Banorët e lagjes Çlirim kërkojnë nga bashkia mirëmbajtjen e rrugës. Bëhet fjalë për 200 metra rrugë të pashtruar e cila vështirëson kalimin e banorëve në këtë zonë. Kronika vëzhguese e ditës së sotme është fokusuar në kërkesën e një grupi banorësh në lagjen Çlirimi, të cilët i përkasin në rrugës Shej Ismaili dhe Lidhja e Prizrenit, duke ftuar të vëberatin për të trajtuar sipas kërkesës së tyre problemin që këta banorë kanë me rrugën në fjalë, e cila gjendet pranë banesave të tyre. Me këtë rast, më shumë se sa kanë evidentuar problemin me rrugën, banorët kanë kërkuar nëpërmjet kësaj kronike ndërhyrjen e bashkisë, me qëllim që t'i jap fund një herë mirë këtij problemi të njohur, duke ndërhyrë sa më shpejt për sistemimin dhe asfaltimin e menjëhershëm të saj, pasi bëhet fjalë vetëm për jo më shumë se 200 metër rrugë. Ja si shprehen vet banorët për mikrofonin e TV Beratit. Një koment në lidhje me këtë rrugë këtu për të cilën ka ardhur televizioni Berati për ta trajtuar si shqetësimin e gjithë banorëve tek kjo pjesë ku juve jetoni. Po, siç e thatë dhe ju, kjo pjesë këtu, kjo aks, këtu është i pakalushëm. Edhe këto që janë investuar, këtu e kemi investuar në xhepi. I kemi lutur bashkisë të vinë të shikojnë, të kontrollojnë, kaq vite, po deri tani asnjë investim. Sa muaj keni që e hasni këtë problem? Po nga momenti që punon ata të kanalizimit të, ju lutëm të idhin në një rrugë shumë përmbushje, hodhën sa hodhën, ja, që si eshë, e shikoni dhe vetë. Kjo nuk kalohet, por a shi. Sot eshë ka një javë që s'ka rënë shi edhe eshë prapë një lojë eshë. E keni ngritur zerin për para tek strukturat përgjegjëse? Ja, e kemi ngritur zerin. E që pare agimi keni patur? Në pritje jemi. Ju sotri? Që këfartën, që dio, ne për këtë rrugë këtu të gjithë. Kemi investuar kushetit disa herë dhe gjithmonë kur kanë ardhur e prishin edhe dhe firma tashtime në fund që për ujrat e zeta dhe qash, 20 erë e ka prishu, 20 erë edhe mbytemi tashi në balë se shikoni, nuk dalim do tutje, që kemi familjë, kemi gra, o ma të vishë tutje që asë në fshatë të tilë rrugë jo. E qëfar të themi, asë njeri nuk vjena shikonë. Asë në komiteti, asë në bashki, asë në gjikafshë, asë gjithë deputet, asë kur, kur rinë këta njerës. O ma nështë edhe të themi në demokraci, për demokracia nuk është që ne të rrimë në mes ujrave të zezë asë i qërberë. Pagesat i paguajmë, pastrim në rrugës, të gjitha. Këtu s'do djetë gjë pastrim, ja. Leta vetëm i mbledhim, kur i kemi një pasjatë, në mërë dhe flak vetë, njërëzit paguhen. Ne asë kafsh, vetëm njërëzit qikojnë ata teren e tyre ku ka zëna në qoshe, ku shkon lafi, kalojnë me ka përdi në këtu dhe zdo në din gje për këtë shokëri që është tuti. Pra nda i lutemi shumë, o të vini dorë ose u bëm qatë të thua, shkutën jemi kënaqe në kështë si kemi arritur. Po, falemderit, juve sotri, kur janë kryer digjesat publike, e keni ngritur zerin për këtë rast? Po ne kemi ngritur zerin gjithmonë kur na shohin. Këtu ata vinë vetëm kur vinë deputetët për vota. Edhe asnjë punë nuk është bërë, ja siç e shikoni edhe juve. Ne tër beharin mbytemi na pluri, tër dimrin duam çisme të dalim. Dhe bëhet fjalë për një segment shumë të shkurtër apo jo? Sa segmentin 100 metra rrugës. Deri atje më tan vetë 200 metra. Për 200 metra rrugë jemi lagja e qytetit, gjitha taksat i kemi paguar, jemi gjitha në regull me taksat, këtu nuk vjen njeri. Para folësit tuaj, thanë pak më parë që për fëmijit është po ka që problem, sa dhe për të rriturit? Ajo djetë se fëmijit janë më problem, nuk vjen do të në shkollë, vjen në shkollë të luer vetë me baltë, edhe të mosuarit pra pasu, po për shdo njeri. Del të dalësh lartë në rrugë me këpucë të tërbaltë, do të qisme të dalësh është. E prisni një reagim nga ana e bashkisë Berate pas kësaj kronike që po zhvillojmë me televizionin Berati? Ore, ju rrofë që herë, të faleminderit, ne ndofta presim reagim, po jemi të zgjënjur shumë herë në ata. Asë njerë nuk kanë marë masat për këtë punës. Po, faleminderit, dërstoni diçka ju sotri? Po, ndesha të thosha që ja, kjo është problem, ka vite që kjo rrugë është problem. Tu bie shirë nuk kalojnë dot, kalamaj nuk vjen dot në shkollë. Ne që s'kejë makinë nuk kalojmë dot, ikim në punë të lagu nga kemët.
është e pamundur. Ne është bërë shtresë kjo rrugë. Ju lutem bashkisë që të na vejë dorën në zemrë dhe kemi besim që do na vi. Sepse kam bërë dhe rrugë të tjera që kemi parë në përlagje. Shpresojmë. Po më parë se të kryesin punimet nga firma Alpstar këtu, në të njëjtën gjendje ka qenë kjo rrugë? Po, ja kështu ka qenë, kemi bërë silagje vetë, kemi bërë në shpëzime tona, ja kështu kemi vazhdua vite me radhë, na kam premtuar asë një gjë deri tashti. Çfarë me shpenzime tuaja keni bërë më konkretisht? Kemi bler zavorin, kemi paguar makinat, kemi bler zavorin, ne kemi hapur vetë me lopata, këtë punë kemi bërë, tërkohën. Ne në 5-6 muaj blinim zavorin vetë, i paguarim me lekët tona dhe kemi bërë silagje. Bashkia s'ka bërë, s'ka vendorë asë njëherë këtu. Edhe pse është një problemi një orë për ata, pasi juve theksuat për në parë që keni trajtuar erë pasire këtë shqetësim, apo jo? Po, pa tjetër, e kemi trajtuar e kur vinë deputetet për fushatat, nga ka thënë të asfaltojme, do të abejme, do të regulojme, asë një gjësi që shikoni ju gjendje një gjësi shtu. Unë ju falenderoj të gjithve dhe shpresojmë që pas kësaj kronike televizive të kemi një reagim nga ana e strukturave përgjegjëse. U faleminderit edhe juve. Ju faleminderit, shpresojmë të vendorë. Ju faleminderit dhe... Shpresojmë të vejtë dorë bashkia. Ndryshe, prapë me i vestime tona dhe vështë. Presimë të divje, jemi... Në lumët të trumbull, dhe s'pona mirakoma.